Harmoni ngjyrash, ndriçim relaksues për çdo ambient. Tek ne do të gjeni materiale elektrike dhe ambazhur me shumicë dhe pakicë. Leonardo Luçi, jepi jetë ëndrrës. Ç'do të thotë të kujdesesh për veten? Masazh relaksues nga terapistë me kulturë orientale për një rrezatim diellor të trupit, solar të mbyllur ose të hapur, solare me teknologjinë më të fundit, trajtim i fytyrës me produkte tërësisht bimore, pastrim i akneve, trajtim anti-rrudhë me kolagjen dhe trajtim mikrodermoabrazion me rërë zinku, manikyr, pedikyr, thonj me xhel, Trajtim dhe përkujdesje maksimale. Trajtim për flokët, prerje dhe krehje sipas tendencave më të fundit dhe një make-up perfekt. Të kujdesesh për veten do të thotë Magic Center, magjia e të ndjerit mirë. Sa herë vizitoni dyqanet Eagle dhe kryeni një rimbushje elektronike mbi 800 lekë, përballeni me një surprizë shumë të madhe. Ju do të përfitoni dyfishin e vlerës së rimbushur në minuta falas. Forconi lidhjet me të dashurit dhe përdorni internet pa kufi. Ne këtë e quajmë e-Top Up. Ama si kjo, s'ka askund. Është e veçantë, sepse abonentët Eagle Mobile janë të veçantë. Me IPKO dhe Digitalb, televizioni juaj do të ndryshojë përgjithmonë. Tani ju sjellim edhe kanalet Digitalb HD dhe Super Sport HD në shtëpinë tuaj. Pakos Premium i shtohet edhe teknologjia High Definition, bashkë me përmbajtjen më të mirë televizive nga kanalet më të njohura shqiptare dhe të huaja. Merr tani pakon Premium HD dhe shijo magjinë e kanaleve më atraktive në treg. Të gjithë abonentët Eagle apo Super Rini Ring, duke kryer një rimbushje prej 800 lekësh, komunikojnë falas me të gjithë numrat Eagle, dërgojnë SMS pa fund dhe përdorin internet falas çdo ditë të javës. Mos harroni, 800 lekët e kreditit tuaj nuk do të shpenzohen. Ato mund t'i përdorni për thirrje dhe SMS jashtë rrjetit Eagle. Keni parë ndonjëherë ofertë të tillë? Gëzuar vitin e ri! Super Rini Ring, si asnjë tjetër. Scavolini, kuzhina më e dashur e italianëve, ekskluzivisht në Shqipëri nga Prisma Concept Design. Është ora për bojën Gloria. Është koha e duhur për t'i dhënë ngjyra ambienteve tuaja. Boja Gloria. Shumëllojshmëri ngjyrash dhe pafundësi zgjedhjesh si askund tjetër. Lyej me Gloria. Lyej me më të mirën. Gloria, nga bojrat Neon dhe muret tuaja do t'ju jenë mirënjohës. Solissimo. Erdhi. Bora, freskia e burimit të lashtë. Ky është iPhone 4. Falë baterisë së tij me polimer litiumi, mund të punoni më gjatë. Luani më gjatë, lundroni më gjatë, dëgjoni më gjatë, fotografoni, përpunoni, ndani me të tjerët, informoheni, shkarkoni, lexoni, shkruani dhe të komunikoni me FaceTime më gjatë. Të gjitha këto në një iPhone 4 tepër të hollë. Zgjidhni nga kompletet Chateau Dax, sepse Brunes ofron tani çmimet më të volitshme për ju. Alfa Relax 3500 euro, Marti 2400 euro dhe Serena 2200 euro. Gjithashtu, mund të blini me këste me interes zero, sepse Brunes paguan për ju interesin e kredisë pranë Union Bank. Mirë se vini te Brunes. Pespa Alumin, gjiganti i aluminit shqiptar në Ballkan dhe Europë. Prezent me projekte në Itali, Maqedoni, Kosovë, Greqi, Gjermani dhe Zvicër. Pespa, ambiciet tuaja tashmë janë realitet. Kur diçka është ekstra e mirë, askush nuk do që ta ndryshojë. E megjithatë, në frigoriferin tonë ka diçka të re. Ptuj Ekstra, sallam slloven me standarde europiane. Gjej vetveten në cilësi dhe shije. Mirë se erdhët në Vodafone, i vetmi rrjet 3G në Shqipëri. Internet me shpejtësi shumë të lartë në celularin tuaj me Vodafone Mobile Internet Access. Për vetëm 60 lekë në ditë, përfitoni paketën ditore prej 30 MB ose për vetëm 300 lekë, zgjidhni paketën javore prej 200 MB. Për të blerë paketën tuaj, telefononi 131. Avantazhet e teknologjisë 3G, ekskluzivisht nga Vodafone. Vodafone, power to you. Produkti i ri Pespa. Vila që ruajnë ambientin. Vila ekonomike, të mesme dhe luksi. Me koeficient të lartë, termoizolues dhe akustik. Pespa, ambiciet tuaja tashmë janë realitet. Të gjithë ne dëshirojmë. Momenti ndalet. Kënaqësia zgjat, bjonde apo e zezë. Vetëm birra Korça. Sepse të gjithë duan të parën. Birra Korça, edhe sot, më e mira. Shark, bring out the beast. Për të kuptuar vlerat e vërteta, duhet të kthehemi pas. Për të parë se si arriti deri këtu. Si nisi. Si erdhi tek ne. Për të gjetur psen. Amstel, se kështu ju pëlqen. Ça bëhet këtu mër? Ça bëhet mër? Aman, aman mër që bëhet këtu? Zotëri, makinën e keni gati. Se doni të siguroheni ka vetëm një emër, Sigar. 15 minuta për të ardhur tek ti. 15 minuta për të shijuar luksin, relaksin dhe komfortin tënd. Aty ka qetësi dhe kënaqësi. Aty projektet e tua shohin dritë. Aty do të gjesh cilësi dhe shije pa fund. Dajti Tower Belvedere Hotel, emblema e dëshirave tuaja. Hotel Europa. Nuk mund të themi që kemi vizituar Shkodrën, në qoftë se nuk kemi parë të paktën për një herë të vetme një prej perlave të saj. Grand Hotel Europa. Që në hyrje, në hollin e këtij hoteli, mbizotëron madhështia e të krijuarit bazuar në art dhe në shije. Për të shijuar një kafe me miqtë apo të afërmit tuaj, mund të zgjidhni barin e këtij hoteli. Nëse doni të akomodoheni në këtë hotel, mund të zgjidhni jo vetëm dhomat e gjumit, por edhe suitet speciale, me një arredim perfekt vetëm për ju. Dy sallat e konferencave janë në dispozicionin tuaj për referatet, konferencat, promovimet apo dhe prezantimet e bizneseve tuaja. Restoranti i këtij hoteli ofron kuzhinën tradicionale shqiptare, por dhe atë italiane. Red Bar është një tjetër ambient mahnitës i përshtatshëm për të kaluar orët fantastike me familjen apo shoqërinë tuaj. Ditët e verës marrin një tjetër kuptim në qoftë se i kaloni në verandën e Grand Hotel Europa. Dhe kjo jo vetëm nga shërbimi korrekt dhe i menjëhershëm, por edhe nga pishina e këtij hoteli dhe parku i lojrave për fëmijët tuaj. Nëse mendoni se jeni fatlum dhe dëshironi ta vërtetoni këtë gjë, kazinoja e këtij hoteli ju mirëpret. Fitness, sauna dhe palestra për të pasur një trup të shëndetshëm dhe në formë. Për të gjithë ju që pëlqeni të udhëtoni qetësisht për të shijuar guidat e këndshme turistike, ju vjen në ndihmë Tourist Agency, e cila gjendet në ambientet e këtij hoteli. Në Grand Hotel Europa, klienti është mbret. Jepjani vetes mundësinë për të mbretëruar në vendin më të bukur të qytetit tonë. Grand Hotel Europa.